Përshëndetje miqë të dashur, mirë se vini në Pasditja ime blu këtu në Radio Televizionin Shqiptar. Ditëve të hëna është pasditja e sociales, e aktuales, e përditshmërisë sonë, temave nga përditshmëria jonë. Së pari një javë të mbarë, së dyti ju ftojmë të ndiqni më një herë promën e cila na një me temat në diskutim ditën e sotme. Ndiqni promën. Të gjithë e dim se prej pak ditësh është hedhur në treg, në fakt janë hedhur dy prerje të reja në treg të parave më të reja. Është monedha 1.000 lekshe dhe ajo 10.000 lekshe. Si pas guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Genceko, hedhja në treg për herë të parë, sidomos e monedhës 10.000 lekshe, përfaqëson në vetvete shkallën e zhvillimit të sistemit elektronik të pagesave, si dhe tregues të tjerë që lidhen me trajtimin e parave, citova. Më konkretisht ne do të flasim për ndikimet e kësaj monedhe në studio me të ftuarën time, por më parë ndjekim një material që kanë përgatitur gazetarët tanë dhe rikthehemi diskutojmë për të. E pra të dashur miq, pikërisht për hedhjen në treg të katmonedhës së re, 10.000 lekësh, por edhe rifreskimin e saj 1.000 lekësh, do të flasim sot në studio me të ftuarën tonë Alba Gjoka, ajo është përgjegjëse e sektorit të administrimit të parave pranë Bankës së Shqipërisë. Alba, e dashur, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Së pari, pse ishte nevojshme kjo prerje e re? 10.000 lekësha. Po, atërë seria që ne kemi aktualisht e kartmonedhave daton që nga viti 1996. Do me thënë, shera e fundit kur janë... Po, kur është nëzirë prerja 5.000 lekë, që është të themi hyrja më e re në serin tonë aktuale që në viti 1996. Kuptohet që ndërgji këto vite ka ndodhur ndryshime rënjësore në ekonominë shqiptare, në sociologji, në psikologjin e njerëzve, kështu që ishte rëndësishme që të rishikoj dhe një herë struktura e kartmonedhave tona. Për këta arsye, në vitin 2014, Banka e Shqipërisë bëri një studim dhe analizoj shumë element dhe komponent ekonomik për të parë nëse ishte nevojshme shtimi i serisë apo hyrja e një prerje të re, një prerje më të madhe se sa 5.000 lekë. Dhe arritën në konkluzionin që po ishte e nevojshme diçka e tillë, dhe Banka e Shqipërisë mori vendimin që të emetohej kjo prerje. Në vitin 2016 filloi puna për ndërtimin, të themi nga e para, të gjithë prerjes, u ngrit grupi punës që përzgjodhi fillimisht tematikën e kartmonedhës, që është gjëja që publiku ballafaqohet për herë të parë, më thënë, pamja ballore dhe pamja e mbrapme e kartmonedhës. Grupi punës që u ngrit nga Banka e Shqipërisë në vitin 2016 përbëhej nga akademik të shquar, nga përfaqësues të institucioneve, të Ministrisë së Kulturës, të Postës, të Institutit Albanologjik, dhe të gjithë vendosën dhe votuan për të vendosur në prerjen më të lartë të serisë tonë himnin e flamurit dhe simbolet e tij. Duke qënë se kjo është prerja më e madhe e serisë tonë aktuale, duhej që të vendose një portret të themi apo një tematik që të ishte mbi Skënderbeun që është në prerjen tonë 5.000 lekë. Dhe u mendua që ajo që i te i kalon të themi Skënderbeun, ishte himni i flamurit, që i mbledh të gjithë popullin shqiptar, të gjithë kombin shqiptar në një të gjithë së bashku, dhe si rjedhoj e himni të flamurit dhe e simboleve të flamurit, u vendos që në pamjen ballore të kartmonedhës të ishte autori i njohur i himnit, Azdreni. Interesante. Pra, ishte një bord. Po, një grup pune që bëri përzgjedhjen e tematikës fillimisht. Tematika ishte flamuri. U zgjodh flamuri, himni, dhe në pamjen ballore portretit duhet të ishim në një unitet me të gjithë serinë e kartmonedhave, sepse gjithë seria jonë e kartmonedhave ka në pamjen ballore një portret. Dhe për këta arsye duhet të vendosnim Azdrenin në pamjen ballore dhe në pamjen e mbrapme flamurin dhe himnin dhe simbolet e flamurit. Më pas u përzgjodh një grup tjetër pune i cili bëri përzgjedhjen e portretit të Azdrenit, se cili portret do të vendosej në... Nuk është ashtu lehtë puna, domethënë. Jo, nuk është ashtu lehtë. Do të përzgjidhen në cila foto e Azdrenit. Po, cila foto përputhej më mirë për të vendosur në pamjen ballore, gjithashtu secili do të ishin elementët që do të vendoseshin në pamjen e mbrapme të, sepse grupi i parë vendosi flamurin dhe himnin.
por dhe shikoj aty një gramafon. Po, një gramafon është një pentagram që janë notat e himnit të flamurit, është një shprehje e himnit, rreth flamurit të përbashkuar me një dëshirë, një qëllim. Dhe ky grup pune vendosi për këtë portret dhe më pas kaloi procesin e prodhimit të katmonedhës që sot publiku e ka në dorë. Që është tjetër proces dhe shumë i vështirë ai, sepse do kaloj ato rregullat e sigurisë të tjera etj. Po. Çfarë i përmirëson strukturës aktuale që ju keni? Tani gjatë studimit që bëri Banka e Shqipërisë, nëse duhet të fuste një prerje të re në serinë tonë të katmonedhave, ishte edhe niveli ekonomik i Shqipërisë. Dhe fillimisht u studiuan edhe niveli pagës, do më thonë bëhet fjalë që në vitin 1996, paga, niveli mesatar i pagës ka qënë të themi dikureth 8.000-8.500 lek, ndërsa sot në vitin 2021 është dikutek 25.000 lek, nëse nuk jam gabim, kështu që të themi niveli i pagës është pesfishuar, ndoshta edhe më shumë, për këtë arsye duhet të hidhej në treg një prerje re e cila do të lironte, do të çliironte të themi pak më shumë edhe prerjet që vinë mbrapa saj, siç është 5000 lekshi apo 2000 lekshi. Prandaj ishte e nevojshme që të futej në qarkullim një prerje më e lartë. Që e lehtëson disi portofolin. E lehtëson, po dhe e përmirëson goxha strukturën e paras në qarkullim, sepse edhe bizneset kanë nevojë që të transportojnë më pak lek fizikisht kesh, prerja më e madhe ja u mundëson këtë gjë. Bankat e nivelit të dytë ndoshta kanë nevojë që të transportojnë më pak lek fizikisht kesh, prerja më e lartë ja u lehtëson këtë. Që nga 96-ta nuk ka pasur prerje të tjera, apo jo? Jo. Sa ndryshime ekonomike janë bërë deri atëherë? Ajo që Banka e Shqipërisë mori më shumë në shqyrtim është ndryshimi i nivelit të pagës dhe rritja e çmimeve. Më thonë të gjithë e dim që çmimet kanë ndryshuar që nga ai vit, kështu që me të duhet më shumë para për të blerë të mira dhe shërbime në dyqan. Kështu që për këtë arsye prerja e re ishte më së domosdoshme. Dhe ju përmendët pak më parë që janë bërë studime nga banka për të arritur në këtë konkluzion. Po. Që kur kanë filluar këto studime? Keni një informacion? Që në vitin 2014, do të thonë, në vitin 2014 u mor vendimi nga Banka e Shqipërisë, kështu që të themi diku para këtij viti kanë filluar studimet për të parë nëse ishte e nevojshme një prerje më e lartë në strukturën tonë aktuale apo jo. Çfarë qëllimesh ka konkrete? Ka hedhja në treg e kartmonedhave të reja? Do më thonë, prerja e re 10.000 lek ka si qëllim për mirësimin e strukturës së paras në qarkullim. Ndërsa, seria e re të themi, si që është në këtë rast prerja 1.000 lek, që është vazhdim i hedhjes në qarkullim të prerjes 5.000 dhe 200 lek që në 30 shtator të vitit 2019, është që të rifreskoj katmonedhën tonë. Edhe kjo paraqitje e kësaj katmonedhe, ka që në vitin 1996, më thonë nuk është bërë një rifreskim i serisë, portretet ne i kemi ruajtur dhe tematikën, dhe këtë gjitha prerjet, kemi rifreskuar ngjyrat, portreti është rifreskuar, për masat e kartmonedhës janë zvogluar. Ka një ndryshim, është zvogluar. Pa tjetë, është zvogluar kartmonedha 1.000 lek, dhe sigurisht që janë përmirësuar elementet e sigurisë. Industria e elementëve të sigurisë evoluon me hapa shumë të shpejt dhe ne duhet jemi gjithmonë koherent dhe të ndjekim nga pas këtë industri. Më konkretisht, si është përfaqësuar këtu në kartmonedha tona elementi sigurisë? Po, atëherë, sa më e lartë jetë, sa më e madhe të jetë vlera nominale e kartmonedhës, aq më shumë janë edhe elementët e sigurisë që e shoqërojnë atë. Është shumë e rëndësishme për publikun që ta dalloj një kartmonedhë të vërtet, mos të bijem pre e mashtrimeve dhe falsifikatorve. Banka e Shqipërisë i udhëzon publikun e thjesht që ta identifikoj një kartmonedhë të vërtet në përmjet tre hapave. Prek, shiko, lëviz. Prek, kartmonedhë. Ju e keni lëshuar edhe këtë fletpalosjen? Po, fletpalosjet për të ardhur në ndim publiku që ta ketë më të letë për të evidentuar elementet e sigurisë. Ti marim një nga një? Po, këto element ndodhen edhe në sajtin e Bankës së Shqipërisë,
ku çdo individ mund të futet dhe të shikojë këto element. Atëherë, prej kartmonedhën, kartmonedha ka në relievin e saj, ka në të gjithë sipërfaqen e saj ka një relief të ngritur. Atëherë, prej kartmonedhën do të thotë që ti shikosh se si të ngrihet pak dora nga këto printimet e ngritura ose printimi intaglio, siç njihet në gjuhën tuaj, në gjuhën tonë. Shiko kartmonedhën, do të thot, drejtoje kartmonedhën drejt një burimi drite. Në rastin konkret, kartmonedha 1000 lek, nëse këtu për shembull shikojmë një vend bosh, një hapësirë boshe, kjo nuk është boshe. Unë nga lart shikoj një rrumbullake të paktën. Shikojnë portretin e asdrenit, vlerën nominale të kartmonedhës dhe një shqiponjë të vogël. Atëherë në serinë aktuale dhe në prerje 1000 lek tek portreti ujor, që njihet ndryshe në gjuhën tonë, ka vetëm dy elementë sigurie, që është portreti dhe vlera dhe shqiponja. Ktu është shtruar edhe vlera nominale, domethënë janë rritur elementet e sigurisë. Nëse e drejtojmë kundrejt dritës, shikojmë edhe fillin e sigurisë të kartmonedhës, që po ta kthesh edhe nga pamja e mbrapsme përputhen në mënyrë identike. Më fal, në qoftë se falsifikohet një monedhë, këto që shkëlqejnë, një kartmonedhë, këto që shkëlqejnë edhe nëpër jo domosdoshmërisht. Falsifikimi i kartmonedhave ka dhe ai disa kategori, të themi nga më e keqja, falsifikimi më i keq, po e marrim më i dobët, deri tek falsifikimi më i mirë. Por është e pamundur që të realizojnë një kartmonedhë 100% të vërtetë. Kështu që tek diçka do gabojnë falsifikator, prandaj është shumë e rëndësishme për publikun që ti kushtojë rëndësi elementëve të sigurisë. E lam tek shikimi, e mbyllëm shikimin, domethënë kemi edhe në pamjen e mbrapsme të kartmonedhës, te të dyja kartmonedhat kemi një shirit që quhet shiriti iridescent. Dhe përgjatë gjithë këtij shiriti lexohet gati në mes. Është ky shiriti këtu, tek të dyja prerjet është tamam në mes, por është një shirit si në an. Kjo është një risi në kartmonedhën e re, sepse në prerjet aktuale, të sërisë aktuale nuk ka element të tillë sigurie në pamjen e mbrapsme të kartmonedhës. Është ky shiriti iridescent që lexon vlerën nominale për secilën prerje. Pastaj elementët tjerë të sigurisë mund të shikohen me aparatura speciale, por për publikun këto janë më të rëndësishme. Dhe përveç kësaj, lëviz ishte kjo, duhet shikosh atë shiritin. Po, shiko, domethënë, janë këto që shikojnë kundrejt një burimi drite, janë elementet e sigurisë që shikojnë kundrejt një burimi drite. Dhe përveç këtyre është edhe shqiponja e stilizuar regjistër printimi, është kjo shqiponja e vogël këtu. Ja ku është dhe tek 1000 lekshi, e cila po të drejtohet kundrejt një burimi drite dhe të kthehet kartmonedha në të dyja krahët, përputhet në mënyrë perfekte. Dhe kjo është një nga elementet e sigurisë që është më e vështirë për t'u printuar, për t'u imituar, të themi. Një pyetje kisha, Alba, në qoftë se dikush do ta zbuloj me një shikim monedhën, ku duhet përqendrohet? Cili nga këto elemente? Tash, në pamje të parë tek kartmonedha 10000 lekë, të bije në sy shiriti hologram, që është ky shiriti i trash, të themi me gjerësi. Ai është i vështirë të ai është shumë i vështirë dhe ky kur lëvizet, që është dhe hapi i tretë i verifikimit të një kartmonedhe të vërtet, kur lëvizet kundrejt një burimi drite ndryshon ngjyrat. Dhe përveç ngjyrave ndryshon edhe pamjen që ka brenda çdo pull, të themi, sepse këto janë pulla që të vendosura përgjatë kartmonedhës krijojnë një shirit. Dhe ky shirit ndodhet vetëm te prera 10000 lek, si prera me vlerën më të madhe. Tek prera 1000 lek nuk është si element sigurie. Shiriti hologram, filli sigurisë që të bie në sy në mënyrë më e njëhershme. Kto që shkëlqejnë më shumë. Po, është edhe ky libri këtu dhe ky dielli tek prera 1000 lek, të cilat prera 10000 lek ka një libër, po, dhe penën. Po, dhe pen, ndërkohë që referohet poetit Asdreni, ndërsa 1000 lekë ka diellin. Atëherë në pamje të parë këto janë ato që të bien në sy më një herë. Nëse ti lëviz kartmonedhën kundrejt dritës dhe ajo nuk ndryshon ngjyrë, këto element nuk ndryshojnë ngjyrë, atëherë kjo kartmonedhë ka diçka që nuk shkon me këtë kartmonedhë që i ka rënë në dorë një individi. To janë të gjitha teknologjia e fundit. Po. Jan pak a shumë ato që përdor edhe Europa për euron. Po, për euron, sidomos filli i sigurisë gjendet edhe në kartmonedhat e euros dhe është një element shumë i rëndësishëm sigurie, shumë i vështirë për t'u falsifikuar dhe sigurisht që ka dhe një kosto më të lartë se elementet e tjerë të sigurisë.
Për këtë arsye është vendosur që të paraqitet në katmonedhën 10.000 lekë si prerja më e lartë në serinë tonë. Po pritshmërit e bankës në këmbështrimin ekonomik, cilat do të ishin ato? Çfarë do të Tani hedhja në qarkullim e një prerje të re nuk ndryshon ekonominë e një vendi. Ne nuk po ndryshojmë nivelin e paras në qarkullim. Po, nuk po ndryshojmë nivelin e paras në qarkullim. Thjesht po përmirësojmë strukturën. Do të thënë, nëse ne do heqim 2-5 mishe, do hedhim një mishe në treg, kështu që paraja në qarkullim është e njëjtë. Kështu që nuk mendoj që do ketë ndryshim ekonomik apo do ndikoj në ndryshimin ekonomik të vendit ton hedhja në treg e një prerje të re. Kjo vetëm sa do përmirësoj strukturën në qarkullim dhe do lehtësoj punën e bizneseve, e kompanive, institucioneve që punojnë me lekët cash. Gjithashtu, prerja 1.000 lekë, përveç përmirësimit të strukturës dhe lehtësirave që i përmenda që do t'i krijoj publikut, ka dhe vlerën e thesarizimit, që do të thotë nëse shqiptarët deri tani drejtoheshin drejt 5 mishëve për të ruajtur 5 mishë në shtëpitë e tyre dhe për t'i mbledhur, të themi, dhe për t'i përdorur në një moment të dytë, tani do përdorin 10.000 lekë, që do ka një qëllim thesarizimi, sepse si prerja më e madhe është më e lehtë për të mbajtur zë më pak vend, të themi, në Alba, flitet që kjo është një seri, apo jo? Ka nisur që në 2019-ën me 200 lekshin dhe 5.000 lekshin, vijoj me 10.000 lekshin dhe me 1.000 lekshin, që sa po ka dalë, ndërko me qëfar do të vijojmë? Po, atër Banka e Shqipërisë pret që ta mbylli serinë e re të kartmonedhave brënda aktiviti dhe me hedhje në qarkullim të prerjes 2.000 lek dhe të prerjes 500 lek, edhe këto dy prerje do vinë më moderne. Do rifreskohen. Do rifreskohen, por tretet do rishikohen, edhe për këto dy prerje, si shpërderm tani për serinë aktuale, do zvoglohen për masë. Kur flitet për rishikim, nuk flitet për ndryshim? Jo. Do ngelen ata që janë? Jo, ndryshim tematike jo. Në më thonë, tek 2.000 lekshi do jetë mbreti Gent, ndërsa tek 500 lekshi Ismail Qemali. Se është zgjedhur ngjyra portokalli tek 10.000 lekshi? Atëherë, kjo nuk është ngjyra portokalli, do më thënë në spektrin e ngjyrave të kartmonedhave, kjo quhet ngjyrë e kuqe. E kuqe? E kuqe. Dhe në serin tonë të kartmonedhave, e kuqa mungonte. E kuqa mungonte. E kuqa është flamuri, po? Po, po të shikojnë flamurin, a i është ngjyrë e kuqe. Ose ka lëvizur me nuancat të kuqes më pashës? Në funksion të flamurit, pastaj, janë përzgjedhur edhe elementet e tjerë dhe ngjyrat e tjera. Tani, procesi i prodhimit të kartmonedhës, si që thash, kalon në shumë etapa dhe asnjë gjë nuk është rastësore në paraqitjen e kartmonedhës. Çdo shkronjë apo çdo numër që është i paraqitur në kartmonedhë, ka diçka, do të thonë, reflekton një element sigurie që ta bëj kartmonedhën sa më të sigur dhe sa më të lehtë për të përdorur. Gjatë kalimit në këto procese të themi, kemi arritur në këtë ngjyrë që disa e quajnë ngjyrë salmoni, disa ngjyrë të kuqe, disa ngjyrë portokalli. Në gjuhën e kartmonedhave quhet ngjyrë e kuqe. Tani një pyetje kurioze, dy kartmonedhat që kanë në dorë kanë të shkruar specimen, që janë muzeut, janë pjesë e muzeut, pra nuk se janë origjinale. Po, këto janë kartmonedha të vërteta, por quhen specimen sepse përdoren për t'ia reklamuar publikut, për t'i treguar publikut se si tregohet se si është një kartmonedhë e vërtetë. Por kjo nuk ka vlerë nominale që të hidhet në qarkullim dhe ti të shënim nuk ka pik vlerë. Po ju ra në dorë kjo kartmonedhë, duhet të kthyer më një herë në sportelet tona, po, patjetër. Doja të theksoja Gerta që prerja aktuale 1.000 lekë do të vazhdojë të qarkullojë me të njëjtin kurs ligjor derisa Banka e Shqipërisë të marrë një vendim për ta tërhequr nga tregu. Domethënë ajo do të vazhdojë të jetë mjet pagese ashtu siç është prerja 5.000 lekë dhe prerja 200 lekë që vazhdojnë të jenë në treg të dyja serit, dhe seria e vjetër dhe seria e re. Kur fitalosi thotë kartmonedha e re është e sigurt dhe moderne. Po.
Dhe ne besojmë këtë gjë, sepse ne kemi ecur me teknologjinë. Edhe një herë shkurtimisht, çfarë duhet të kemi parasysh audienca jonë, ndjekësit tan, për të lexuar nëse është i vërtetë dhe jo i falsifikuar kartmonedha 10.000 lekë veçanërisht. Po, atëherë në momentin që hidhet një kartmonedhë e re në qarkullim, është një moment kritik të themi, sepse publiku nuk është i mësuar akoma me pamjen e kartmonedhës, edhe kjo është dhe koha më ideale të themi, më e favorshme për falsifikatorët për të falsifikuar një kartmonedhë. Sidomos te prerja 10.000 lekë, që është deprera me vlerën më të madhe në serinë tonë, e rëndësishme është të shikohen shiritat, filli sigurisë, shiriti hologram, libri me penën këtu, të drejtohet kartmonedha kundrejt dritës, të shikohet portreti ujor. Që kanë kanë një farë shkëlqimi. Po, patjetër. Janë të gjitha me shkëlqim, janë të gjitha janë me shkëlqim, është dhe një libër. Po, dhe nga ana e mbrapsme është shiriti iridescent, që gjithashtu është me ndriçim dhe paraqet më pak i dukshëm. Po, më pak i dukshëm, por është hera e parë që ne vendosim një element sigurie në faqen e mbrapsme të kartmonedhës. Kjo është pastaj, veçanta e kësaj. Po, pastaj element të tjerë sigurie mund të shikohen me një lente zmadhuse, mund të shikohen mikrotekstet në përgjatë gjithë trupit të kartmonedhës, me llampa UV mund të shikohen elementet e tjerë të sigurisë që paraqiten gjatë gjithë kartmonedhës. Po, ne shohim prekim, do shikojmë relievin. Do shikoj relievin që është ngritur. Dhe shiritat që shkëlqejnë, shqiponja e stilizuar, portreti ujor, libri me penën e tij. Portreti ujor shikohet vetëm nëse e vendos kundrejt dritës, shikohen në të dyja kartmonedhat portretet ujore. Qartë. Mirë, Alba, ka diçka tjetër që do të shtosh që t'i vim në ndihmë të gjithë teleshikuesve tanë? Siç e tha edhe gazetarja në insert, duhet ta trajtojmë paranë shumë mirë, mos ta keq përdorim, mos ta prishim, mos ta dëmtojmë, në mënyrë që të rrisim akoma dhe më shumë jetë gjatësinë e saj në qarkullim. Dhe çfarë do thotë jetë gjatësia e saj në qarkullim për bankën? Për bankën do të thotë kosto më e ulët. Po, sepse nuk do sepse prodhimi kartmonedhës ka një kosto, sa më shumë që ajo të dëmtohet, do jetë banka shqiptare e detyruar të. Rezulton që e keq trajtojmë ne shqiptarët. Sidomos prerjet e vogla kanë tendencë që të keq trajtohen. Për shembull me 200 lekshin e vjetër, e serisë së vjetër që ishte letër, ishte shumë i keq trajtuar, i zgarravitur, i përthyer, i grisur, për këtë arsye ne nxorëm dhe 200 lekshin në materialin polimer që të ishte akoma dhe më i jetë gjatë. Prerjet e vogla 200 lekshi, 500 lekshi kanë tendencën që të dëmtohen më shumë. Dorsa pastaj kur vjen puna te prerjet më të larta, publiku është më i kujdesshëm dhe i mban shumë më mirë në portofol apo nuk i palos. Po, sipas vlerës. Që as dreni nuk do prishet ndonjëherë. Besoj që as dreni do rri drejt. Mirë, Alba, faleminderit që ishe me ne, dashur. Faleminderit juve. Këtu miqtë dashur, ne do ta mbyllim pjesën e parë të emisionit ton për të vijuar me një tjetër temë shumë interesante pas publicitetit që ndroni me ne.